بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله واكتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا. فالندريمي دخل الله تبارك وتعالى حتى فالندروم دوتن فريتين دين دفالي كركون كركون كزوتي جل شانه نروعي نغا تكشية دي شبيرتي دي بيبرا بتونة ليغا حتى شاء الله أوزن نروغا ندريت نوكا كوش شمون تشبيه نهوم بي درسات تسيني نهوم بدريتين تين نوكا كوش تتوزي. تما السنتمة siç është edhe e ditur për ju, është inkurajimi për namazet nafile. Fillimisht, inkurajimi është një metodë që Zoti Gjellëshanu ka përmendur në Kur'anin famullar në shumë ajetet e Kur'anit, ku i ka inkurajuar musliman për veprimin e një ibadeti apo për një vepër, dhe i ka qortuar dhe kërcënuar musliman për veprimin e ndonjë vepre që është ndaluar nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj inkurajimi dhe kërcënimi janë metoda që Allahu tebaraka wa ta'ala i ka cekur fare mirë në Kur'anin famullar. Dhe tradita e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është stërmbushur me hadithe të shumta për inkurajimin e muslimanëve për vepra të mira dhe kërcënimin e tyre duke i lënë ato. Andaj prej inkurajimeve të përgjithshme të cilat mund t'i gjejmë në Kur'anin famullar është edhe fjala e Allahut Azza wa Jall që thot në surën Al-Hadid: "Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis samai wal ard u'iddat lilladhina amanu billahi wa rasulihi dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil 'azim." Garoni njëri me tjetrin në mëshirën dhe begatitë e Allahut dhe në xhenetet të cilat Allahu i ka përgatitur xhersia të cilët është sa toka dhe qiell, pra të cilat xhenete Allahu i ka përgatitur për ata që kanë besuar në Allahun dhe në pejgambert e tij. Kjo është mirësia e Allahut, të cilën një jep kujt të dëj ai, dhe s'ka dyshim se Allahu është dhërues i mirësive të shumta. E vrem faramir se Allahu të barak vë ta'ala ka filluar këtë ajet duke thënë: "Sabiqu ila maghfiratin", garoni njëri me tjetër. Andaj garimi i muslimanve për veprat e mira në përgjithsi është një inkurajim i përgjithshëm për ta që sa më shumë të garoj njëri me tjetërin, se cilë e pritura arin në cina Allahu të barak vë ta'ala. Gjithashtu dhe Allahu subhanahu wa ta'ala thot: "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum", dhe shpejtoni. Ajeti i parë në surën Al-Hadid thot garoni, kurse në ajetin e surës Ali Imran thot Allahu tebaraka wa ta'ala: "Wasari'u ila maghfiratin", dhe shpejtoni në knatësinë dhe mëshirën e Allahut dhe xhenetet që ka përgatitur për të devotshmit. Ibn Sa'di rahimullahu ta'ala kur ka komentu këtë ajet të surës Al-Hadid thot në komentimin e ti: "Wal musabaqatu ila ridwanillahi bil amali salih wal hirsi ala ma yurdillahi ala ad-dawam", s'ka dyshim se gara të cilat bëhet duhet të jenë për vepra të mira, dhe inkurajimi çdo herë ka ardhur për vepra të mira dhe në knatësinë Allahut duke vepruar vepra të legjitimuara dhe të mira dhe duke pas kujdes që të arrihet knatësia Allahut në mënyrë të vazhdueshme. Kurse me namazet nafile, si shpjegimi titullit, nënkuptojnë çdo namaz i cili është jo farz, pra çdo namaz i cili është jo ditor, pa marrë parasysh sa ka dispozitën e obligimit apo jo. Kur themi namaz ditor, e kemi për qëllim se 5 namazet të cilat Allahu ka obliguar për çdo musliman dhe muslimane
si pas kushtëve të pranimit prej tëre, kanë të bëjnë me vetë islamin e tëne. Dhe këto janë të patjetërsushme. Kurse na file, quhet çdo sen që i shtohet këti farzi. Duke mos qenë kjo arsyja e islamit, po për një arsyje tjetër të jashme. Pra të them edhe çdo sen që i shtohet farzit, pa marë parasysh që është obligim apo jo. Sepse ne kur të hymim xhami dhe të shërojmë të ulemin, e kemi obligim më falë. Por se që ky namaz, nuk është namaz obligativ për 5 kohëve të namazit. Është namaz që hynë në kapitullin e namazëve na file. Apo namazët të cilat njeriu ja ka obligu vetë vetës. Në mënyrë, apo si shuhet namaz i zotim, është betuar në Allahu njeriu që nëse arrim njënën për dëshira dhe ti, të falet për Allahu 10 rekate. Qëto 10 rekate janë obligim për ta. Porse, ja ka obligu si shkak i zotimit e jo si shkak i 5 kohëve të namazit. Andaj na file, apo me namaz na file, kuptojmë çdo namaz që i shtohet farzit, pa marë parasysh është obligim a i në vetën e ti, apo jo, si që patëm rastin për namazet e zotimit, apo namazet që janë me shkaqe dhe të ndryshme. Apo namazet na file të përgjithshme. Do të themi se mirësit Allahu subhanahu wa ta'ala ndaj nesh janë të shumëta. Sa që a i ka legjitimuar për ne namazet na file të cilat i zëvëndsojnë dhe i plëcojnë mangësit që ka pas në namazet farze. Andaj nuk ka njëri përvec se ka mangësi në ibadetin e ti ndaj Allahu të barak e o ta'ala. Dhe këto mangësi i plëcojnë ati me na filet që a i bën. Sa që shejtani malkua nuk le njëri për pas pa atësytur dhe i pajnë dëhyrë në namazin e ti, duke e cytur atë për lejloj veprime, për lejloj punësh të bëj këta, apo kime bëhe tha, dhe gjë cila rezulton në paksimin e shpërblimit e namazit. Dhe në momentin kur ai falet për Allahun të barë këpëtara dhe shton për i namazin e nafileve, i plëtson këto mangësi, si që dhe të cekim insha Allahu Teala në hadithet në vim. Atë shumë e prokupon shejtani njerëjun që të mangë mos marë shpërblimin e plot për i namazit, sa që të pak njerë ata cilët e përfundoj namazin në mënyrë të regu. Dhe mund themi si një grup i madh i namazlive, po i pyeti ata se a ka gabuar imami gjatë namazit apo jo, apo çfarë ka lexuar, nuk është në gjendje që ta di. Andaj muslimani për ta marrë shpërblimin e namazit të plot duhet që tjeti i përqendrueshëm në namazin e tij. Saç edhe Ibn Abbasi radhiyallahu anhu ka thënë se laysa laka min salatika illa ma aqalt. Ti nuk ke shpërblim prej namazit të cilën e falë përveç se atë sa ki qëndruar me frikë respekt ndaj Allahut, atë sa ka qenë zemra jote prezente në atë namaz. Përderi sa kjo është mangësia prezente, na është legjitimuar neve namazet na file, që është rahmet dhe mëshirë prej Allahut subhanahu wa ta'ala për ne. Kështu mund thuhet edhe për na file tjera të ibadeteve të ndryshme. Andaj për ditur për namazet na file dhe për të kuptuar se sa islami i ka inkurajuar musliman që të falin namaz na file, atër se pare duhet të dim vlerën e tëre. Sa që kanë ardhë hadithet shumëta për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të cilat të regojnë për vlerën e namazeve na file. Na filet janë shkak për arritjen e knaqësisë Allahut dhe afrimin të kaj. Sa që a i cili kujdeset për namazet obligative dhe shton prej namazeve na file, arrim knaqësinë Allahut dhe është i lumtur në këtë botë dhe në botën tjetër, e s'ka dyshim se kënd ta doj Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu do t'i dhuroj mirësi dhe begatit shumëta. Pra thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Buhariu në Sahihun e tij,
nga Ebu Hurajra radiallahu anhu, i cili ka than: men ada li walijen faqad adhantuhu bil harb, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, wa ma yazalu yataqarrabu ilayya abdi bin nawafil hatta uhibba, fa idha ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih, wa basarahu alladhi yabsiru bih, ويده التي يبطش ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها, ولئن سألني لأعطين ولئن استعاذني لأيذن. كت حديث كاش مو امام بخاري ونا صحيح نتي غا ابو هريره رضي الله عنه كثر بنبي عليه الصلاه والسلام سأل الله كثر وكمي بين ما حديثه تسلا i transmeton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga Allahu, ato në shkencën apo në shariat quhen hadithe kutsi, quhen hadithe kutsie. Pra pejgamberi alaihi salatu wasallam ka thënë se Allahu te baraka ve taala ka thënë: men ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, ai cili ma ngacmon dhe armiqson një të dashur tim, do t'i shpall atij luftë. Kjo është fillimi i këtij hadithi, për cilën ka rëndësi shumë të madhe. Por sa e që fajnë në intereson për tërë është vazhdimi i ti. Thotë Allahu të baraka wa ta'ala: وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَدْتُهُ عَلَيْهِ, nuk ka ndonjë vepër që robi më shumë t'i afrohet Allahut përveç me atë që Allahu ja ka bërë obligim atij, por ja ka bërë farz. Pastaj thotë الله تبارك وتعالى: وما يزال يتقرب إلي بالنوافل, ذا فاشدن روبي تيافروه الله ما فيمرا نفيلة, ذا كيوشت تليمي إبرمانديس كتي حديثي, ذا فاشدن روبي تيافروه آفر الله درس الله ما نفيلة برا درس الله تدعي أكور تدعي أتا الله أتر دوتير تندجيمي إتي متسلن دجان سوري تي متسلن شاء dora ti me cilin kap, këmba ti me cilin ec, pra thënë thjesht do tjetë i tërë personaliteti i këti njeriu në koordinim ma të shfarë dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj fundi hadithit, për ata që veprojnë këto vepra obligative dhe shpeshtojnë prej nafileve, thëtë wala in salani la u'thijenna, nëse aj me kërkon mua, unë do t'i japë ati. Wala in istaadheni la u'thijenna, e nëse kërkojnë që unë të mbroj atë, unë pa tjetër do të mbroj. Gjithashtu është transmetu për pejgamberit edhe është vërtetu për ti se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: idha ahabba Allahu abdan nada Jibril, ja Jibril inna Allah inni uhibbu fulanan fa ahibba fa yuhibbuhu Jibril, thumma yunadi Jibril alayhi salam ahla sama inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbu فيحبه أهل السماء ثم يوضع له القبول في الأرض. الله kur ta dëj një njëri edhe të regum se si Allahu të baraka vë t'ala e dë njëri unë duke vepru veprat që i ka obligim dhe duke ndalu nga ndalesat dhe duke shpeshtu veprat na file. Andaj kur ta dëj Allahu një njëri, thëtë për nga meri aleyhi salatu osalam, Allahu e thërët Gjibrilin dhe i thëtë se unë e dua këtë njëri, andaj dua edhe ti. Pastaj Gjibrili i thret banor të qilit dhe i thëtë se Allahu e dënë filani, andaj dua një edhe ju. Pastaj thëtë për nga meri aleyhi salatu salam, dhe do të adojnë atë dhe do t'i bëhet pranimi i ti në tokë, pra që edhe njerëzit do të adojnë atë. Na filet i plëcojnë njëriut mangësit që ka në farze, si që cekë më herët, sa që transmiton Imam Ahmedi dhe autorët në Musnedin e tij, pra dhe autorët e Suneneve që janë Tirmidhiu, Ibn Majah, Nesaiu dhe Abu Daudi, në Sunene të tëra, të cilën pejgamberi nga Abu Huraira radiallahu anhu, i cili ka thënë se ka thënë Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam: inna awwala ma yuhasabu an-nasu yawman bihi yawm al-qiyamah min al-a'mali as-salah. قال: يقول ربنا للملائكة وهو أعلم: انظر انظروا في صلاة عبدي
أتمها أم نقصها؟ فإن كانت تامة كتبت لها كتبت تامة، وإن كان انتقص منها شيئا قال انظروا هل لعبدي من تطوع، فإن كان له تطوع قال أتموا لعبدي فريضته من تطوعه. Tëtë Rasulullahi a.s. se gjeja po për cilën njëriut apo njerëzit do të mirën në logari për veprat e tyre në ditën e gjykimit është namazi. Nëse atë e ka në rregull dhe të plot, do t'i shkruhet ati shpërblimi i plot, dhe Allahu të barake o ta'ala do t'i thot me lajkeve edhe pse është i gjithditur për gjendjen e tyre. Thët shikoni robi im, shikojni namazin e ti, a ka të plot apo të mangët? E nëse ka të plot, shkruajni shpërblimin e plot. E nëse ka të mangët, andaj shikojni robi tim, a ka ndo një vepër na file? E nëse gjeni, atëherë plëksojni robi tim atë mangësi që ka lënë nga farzi. Dhe kjo është hadith direkt i cili i nxit muslimanët dhe inkurajon ata për shumë që të shtojnë nga namazet na file. Pastaj fundi hadithit thotë Rasulullah alayhi salatu wasalam, thumma yukhadhu al-a'malu ala dhalikum. Pastaj edhe vepra tjera do të gjikohen kësaj. Pra do të gjikohet për zakatën e tij, do të gjikohet për agjërimin e tij. Nëse ka agjëruar, do të shkruhet shpërblimi i plot. Nëse ka pas mangësi në agjërim, atëherë do të plaçojnë atë me nafile. Ibn al-Arabiu rahimahullahu ta'ala thot, mundet që plotësimi i farzëve të bëhet me nafile për lënjen e ndonjë namazi farz apo për lënjen e ndonjë obligimi që ka qenë farz, apo që të plotësoj atë mangësi që ka lënë për shkak mungesës së frik respektit në të. Edhe pse do thot që ta plotësoj farzin komplet, nëse ka lënë mangu, është më afër të vërtetës. Gjithashtu namazet na file janë shkak për shoqërimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në xhenetet e Allahut. Transmeton Muslimi dhe autorët e Sunenit, Muslimi pranë Sahihun e tij, nga Rabia ibn Ka'b ibn Malik al-Aslami radiyallahu anhu qal: كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتيته بوضوعه وحاجته، قال لي سل، قلت أسألك مرافقتك في الجنة، قال أو غير ذلك، قلت هو ذاك، قال فأعني على نفسك بكثرة السجود. ربيع ابن كعب ابن مالك الأسلمي رضي الله عنه ثبت isha me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam një natë kur un i solla atij ujë për abdes dhe për pastrim, dhe pasi e kreu pejgamberi alaihi salatu wasallam tha kërko. Atëherë i thash kërkoj prej teje ja Rasulullah, por kërkoj që të jem shoqëruesi yt në xhenetet e Allahut. Atëherë Rasulullah alaihi salatu wasallam tha a ka diçka tjetër? A kërkon diçka tjetër? Tha ja, kjo është çështja që unë kërkoj. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wasalam i tha: "Ndihmoje, më ndihmo me veten tënde me sejdë të shumta." Ka për qëllim pra me namaz nafile. Me cilën kuptojmë se namazi nafile e bën me shumimi apo shpeshtimi namazave nafile është shkak për shoqërimin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Me namazet nafile apo me shpeshtimin e tyre Allahu të baraka wa ta'ala i falë njëriut më katët dhe ngritë atë në shkallë të larta. Transmeton Muslimi rahimahullahu ta'ala në sunenin e ti dhe autor të suneneve nga Thorbani radiallahu anhu mawla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ennehu sala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ehabbil a'mali ila Allah au qal akhbirni bi amelin a'maluhu yudkhilini Allahu l'jannah قال عليك بكثرة السجود لله فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك خطيئة. ثوباني إتسلي إشتا رب إبن عميريت عليه الصلاة والسلام شبه باسي قال يروى ترغن
dhe thët se e ka pyet Rasulullahin alayhi salatu wasalam duke i thënë se cila nga veprat është më dashur atë Allahu. Apo ka pyet duke i thënë më tregu mua për një vepër që ta veproj për cilën Allahu do të më fut mua në xhennet. Pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka thënë shpeshtoj sejdet e tua për Allahun subhanahu wa taala, e cila është sinonimi drejt për drejt që njeriu të shtoj për namazeve na file. Pastaj ka treguar duke i thënë se nuk ka ndonjë sejdë që ti për ulesh për Allahun përveç se Allahu do ta ngrit ty një shkallë dhe do ta fal ty dhe do ta shlyen ty një mëkat. Kujdesi ndaj namazeve na file, nëse robi i le ato për ndonjë arsye të caktuar, por është kujdesër për namazet na file, nëse ka ndodhur rasti që ato të lë për një arsye të caktuar, atëherë Allahu te bareke ve teala për mirësisti do t'ja jep shpërblimin e plotë. Është vërtetuar nga pejgamberi alayhi salatu wasalam që hadithin e përcjell Imam Buhariu në Sahihun e tij, për cilën Rasulullah alayhi salatu wasalam ka thënë: "Idha marida al-'abdu aw safara kutiba lahu mithla ma kana ya'malu muqiman sahiha." Fat Rasulullah alayhi salatu wasalam kur smurat robi apo është udhëtar, do t'i shkruat Allah, do t'i shkruan Allahu te bareke ve teala shpërblimin atyre veprave të cilat i kanën përderisa ishte udhëtar, do t'i shkruan Allahu te bareke ve teala ato vepra që ai ka bër përderisa ishte vendas apo ishte i shëndosh. Që alëdhën se njeriu i cili është kujdesur për namazet nafile, nëse ndodh që ai t'i lë për një arsye të justifikueshme, siç është pra në këtë rast që u përmend hadith udhtimi apo smundja, apo edhe hadithin që do të cekim me vonë që është xhumi, Allahu te baraka ve teala do t'ja jap shpërbimin e plotë. Gjithashtu transmeton Imam Nesaiu rahimahullahu taala në sunenën e tij nga Aisha radhiyallahu anha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ma min imrin takunu lahu salatun bil layl faghalabahu alaiha an-nawm illa kataba Allahu lahu ajra salati wa kana nawmu sadaqatan alayh." Nuk ka ndonjë rob, nuk ka ndonjë njeri i cili kishte zakon të falej gjatë natës, pra të falte namaz nafile gjatë natës, e ndodh që atë ta përfshi gjumi apo ta rëndoj gjumi, përveç se Allahu do t'i shkruan atij shpërblimin e plot të namazit që kishte falur më herët, dhe se gjumi për të është sadaka për Allah, e Allahu azza wa jall për të. Dobitë e namazeve nafile janë të shumta, qofshin ato edhe me numër të vogël. Andaj pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin që transmeton Buhariu nga Aisha radhiyallahu anha ka thënë, pejgamberi Aisha radhiyallahu anha ka thënë: "Su'ila an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ayu al-a'mali ahabbu ila Allah? Qala adwamuha wa in qall." Është pyetur Rasulullah alayhi salatu wasalam se cilat janë veprat më të mira te Allahu. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: "Veprat më të mira të Allahu janë ato të cilat janë të vazhdueshme edhe në qofshin me numër të vogël." Andaj i cili është kujdes për namazet na file, sa gjë që pak të falet, por se janë të vazhdueshme, janë nga veprat më të mira të Allahu të baraka u tala. Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin që transmeton Muslimi ka thënë sallallahu alayhi wasallam: "Ekfiru min al-a'mali ma tutiqun fa inna allaha la yamallu hatta tamallu." Ngarkoni veten apo punoni me ato vepra atë sa të keni mundsi, sepse nuk dëshpëroheni, nuk t'ju kaplon juve mërzia derisa dhe Allahu të mërzitet për juve. Andaj njeriu që të vazhdoj me vepra të mira, qofshin ato dhe numër të pak, por në mënyrë të vazhdueshme, është më e mirë te Allahu subhanahu wa taala. E falënderimi ta kanë Allahu azza wa jall, i cili për pak e shpërblen robin e ti me shpërblimet e shumta, edhe pse ato në vepra apo në numër janë të pakta. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala në komentimin e Muslimit, pra në Sahihun Muslimit, ka thënë qëllimi i pejgamberit alayhi salatu wasalam që veprani ato vepra atë sa keni mundësi, thot: "Ej tu të jekune dëvame alayhi bila darar." Andaj keni mundësi që ti veprani ato vepra pa ndonjë dëm që i bëni vetvetes.
Gjithashtu Imam Muslimi rahimullahu ta'ala për ta kurorzuar prej nafileve më të mira ka thën اتفق جماعات من السلف على ان الاشتغال بالعلم افضل من الاشتغال بالنوافل الصلاه والصوم والتسبيح ونحو ذلك من اعمال البدن ني جروب ماض السلفه ين كان رن اونانيميش سنافيلت متميرا ين نافيلت شي كان بين العلم فرا شي كان بين ما مارين ذنزنين ديس متميرا سسا نافيلت السلات كان بين ما nafilet e namazit, agjerimit apo përmendjes Allahut të barake o tala apo edhe veprave të trupit. Për fund do të tregojmë se cilat janë ato gjëra që njeriu e ndihmojnë që tjetë i vazhdueshëm në namazet nafile dhe tjetë i kujdesshëm për to. E para për tërë është mësimi i atyre vlerave dhe shpërblimeve që Allahu ka përgatit për ato nafile. Pra është përmend prej nafileve, dy rëqatët e para të sabahut, për cilën pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, rakata al-fajri, dy rëqatët e para, pra që falen sunetet e namazit sabahut, janë më të mirat dhe më të dashura të Allahut sesa dynjaja dhe çkan tonë. Andaj me këtë vepër, kur ta din muslimani shpërblimin e tij, e ndihmon që të jetë i vazhdueshëm që ta fal, që të fal këto namaze. Gjithashtu për gjërat të cilat e ndihmojnë muslimanin që tjeti kujdeshën për namazin na file është edhe duaja ndaj Zotë i Gjellëshanë që të Allahu të afërcej duke e ndjekur në të dhe pejgamberin alayhi salatu wasalam i cili e lutë Allahum të barak e vëtala me këtë dua duke thënë Allahum e gjallë hajati zijadet e lifi kulli khair fëtë o Allah ma bëdë mua të mundshme që jeta ime të jetë shtim në veprat e mira jeta ime të jetë shtim në veprat e mira. E kjo s'ka dyshim që e përfshin edhe veprat nafile. Gjithashtu gjërat të cilat ne ndihmojnë njeriu për faljen e namazeve nafile është edhe shoqërimi i njerëzve të devotshëm dhe vepërmir dhe hulumtimi i biografive të pasura për dietarëve të selefit, duke kuptuar se sa ishin në gjendje dhe sa ishin të gatshëm që të përfitojnë prej namazeve nafile. Gjithashtu gjërat të cilat e ndihmojnë njeriu për namazet nafile është edhe ruajtja e kohës dhe kujdesi për të, sepse shumica e namazeve nafile, kapitullin cilin jemi ne, janë të koordinuara me kohën. Pra, qëllimi i recitateve apo suneteve që pejgamberi sa ishte i kujdesur ndaj tyre, që janë sunetet e namazeve, janë të koordinuara me kohën. Pra suneti i sabahut është përpara. Andaj të jeti kujdesur dhe të zgjohet para se ta fal farzin. Dhe sunet të tjera apo namazet na file tjera janë të koordinuara me kohën. Andaj i këshilloj vëllezërit që t'i qasen librit të shekhut të ndëruar Shekh Muhammed Bazmulit Allahu e ruaj me titull namazet na file të cilën e ka botua dhe qendra ku shekhu i ndëruar ka përmendë një numër të madhë të namazeve na file që muslimani ka mundësi t'i realizoj ato gjatë ditës dhe lusë Allahum të barë kjo tala që neve dhe juve në bëj për me përmire dhe s'ka dyshim se çdo sukses vjen nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu shpëtoi me mira. Wallahu alam wa akhiru dawana alhamdulillahi wa rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasuli nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.